Universitetul în nenin 37, statutul Universitetului Panorii Proces, profesoarea soțiuă, profesoarea Mirela Cumbaro, e pe cimii Panorii, mertu motivațion. Personalitate ishuar i letrave shqipe. Pedagoge dhe studiuese në kushën e studime për primore. Për kryese talentuar, që ka dhe ndimesat të hyrën nga arsimin e kulturës shqiptare në botë, në shenjë ndërimi për bashkëpunimin e prishëm me Universitetin e Panorit të Korçës. Korçës e nërë të gjithë. Mi Panorit të qërojë dhe me simbolin e arkend të Universitetit, ku janë gësurur, jo vetëm Universitetin për gjithë Korçës, në të Panorit. Kjo ishte prisa me bukur që më bëboj. Unë, sinqerisht nuk e di nëse e meritoj një gjë të tillë. Përgjithsisht jam mësuar që diplomat edhe çmimet t'i marrë në rrugë akademike pas një pune shumë gjatë, ku duhet kalosh si një vrap me pengesa, ku duhet kalosh shumë provime, shumë disertacione, shumë komisione, për të mbritur tek një grad, ke një çmim dhe ke një diplomë. Dhe është hera e parë që në një universitet më mund marrë të i quaj diplomë dhe një vlerësim të tillë, akademik, pa e ditur që do të isha sot këtu ka që nderuar. Që tani fillon momenti i provës, i provimeve dhe i testimit tim në Universitetin Fanori, për të merituar të që mora sot. Ju jam shumë mirënjohëse, shumë faleminderit rektorit, shumë faleminderit trupës pedagogjike që e qënë pjesë e këtij vlerësimi dhe këtij vendimi, sidomos shumë faleminderit studentëve. Unë e di që këtu në Universitetin Fanori ka një degë të trashëgimisë kulturore dhe turizmit. Dua t'ju them, mos ju ndani kësaj fushe, sepse ka një potencial shumë të madh edhe në tregun e punës. Jo më kohë të e hapëm në Korçë degën e masterit shkencor, masterit profesional për restaurim, pikërisht se ka një potencial shumë të madh. Dhe nëse mund t'ju them që sot kemi rreth 50 arkeologë të punësuar vetëm në projektin e investimit të TAP-it, dhe nëse mund t'ju them që sot kemi vend dhe vosh në sistemin tonë, nuk gjejmë arkitekt, nuk gjejmë specialistë të trashëgimisë, sepse tregu po hapet, kjo do të thonë që punë ka. Presim profesionistët bashkohen me ne. Shumë faleminderit.